Ja, pra shikoni këtë kantinën, sa është i gatë, është i gatë 5. Ja, 6 metra, i gatë, tyre, tyre, tyre. Më rinë dhe një qirë gatë. Të ta qesë në këto e në... Sa të vaj me ku, të ten? Rëni pak të blakë, rëni, rëni që blakë. Adhe këto, adhe? Bal, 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 bal. Let's go.